Shtetet e Bashkuara paraemërojnë kompanitë e transportit detar për sanksione të mundshme. Shtetet e Bashkuara kanë paraemëruar kompanitë e transportit detar se mund përballen me sanksione nëse paguajnë Iranin për të kaluar në mënyrë të sigurt përmes ngushticës së Hormuzit, duke shtuar presionin me përballjen për kontrollin e tyre. Irani në praktikë mbylli ngushticën duke sulmuar dhe kërcënuar anije pasi SBA dhe Izraeli nisën luftën në 28 shkurt. Më pas Teherani ofroi disa anijeve kalim të sigurt përmes rrugëve më afër brigjeve të tij, duke kërkuar pagesa në disa raste. SBA të premten paraemëroi kundër transfertave jo vetëm në para, po dhe në asete digjitale, kompensime, shkëmbime informale dhe forma të tjera pagesash në natyrë përfshirë donacione, bamirësie dhe pagesa në ambasadat iraniane. SBA është përgjigjur me një blokadë detare të porteve iraniane qysh nga 13 prilli. Komanda Qendrore e Shtetit të Bashkuara ta shtunën se 48 anije tregtare janë urdhëruar të kthehen mbrapsht.